European Union is milion eurosh për sa I përket energjisë. Jam këtu. Përveç mbështetjes financiare për energjinë, në fakt kriza nuk është vetëm energjia, kriza e karburantit, të cilat kanë sjellur një rritje të çmimeve, rrjedhimisht inflacioni është rritur, pagat e qytetarëve janë zhvërsuar dhe kemi dhe të dhëna që shkojmë drejt një reduktimi të rritjes ekonomike vjetore. A ka një angazhim Bashkimi Evropian që përveç ndihmës për sa I përket energjisë elektrike, të ketë edhe një fond tjetër për gjitha çështjet që unë përmenda? E njëjta pyetje vlen edhe për ju zoti kryeministër, a prisni ju tani më që Shqipëria ka hapur zyrtarisht në gjatat antarësuese me Bashkimin Evropian një tjetër mbështetje përveç për energjinë elektrike. Dhe së dyti, 80 milion euro. Sa përqind përmbush nevoja që Shqipëria ka për energjinë e importuar dhe janë këto 80 milion euro le themi një ndihmës që qeveria ndoshta të shtyjë në kohë apo të rriqet përfundimisht nga rritja e çmimit të energjisë elektrike me 42 lek mbi fashën 800 kilovatorë. So the response to the përgjigja ndaj krizës energjetike që është edhe shtysa kryesore për inflacionin, por edhe për çmime, për rritjen e çmimeve në produkte dhe të gjitha ato efekte të tjera që vinë që ju I shpjeguat, reagimi, përgjigja duhet të jetë shumë më e gjerë se sa thjesht mbështetje buxhetore dhe duhet të jetë edhe një përgjigje, një reagim I strukturuar. Më lejoni pak minuta kohë që ta shtjelloj më tej ato që ne po bëjmë. Dhe në fakt së pari është e rëndësishme që ne jemi pjesë e një unioni energjetik. Pra, e kemi avancuar tashmë antarësimin e Shqipërisë në BE, po themi në fushën e energjisë. Dhe gjithçka që ne bëjmë, çfarë do lloj gjëje që ne bëjmë, na ndikon njëri tjetrin. Dhe ajo që kemi parë është që gjatë 8 muajve të fundit që prej fillimit të kësaj lufte të tmerrshme, Rusia në mënyrë të qëllimshme ka hequr 2/3 e furnizimit të saj me gaz për bashkimin Europian, që është rreth 100 miliard metër kub gaz. Dhe kjo ka sjell efektin përkatës që është jo vetëm gazet tashmë që është rritur në çmim në tregun global, ndërkombëtar, por edhe energjia elektrike e cila merret nga gazi, pra që është bërë tashmë më e shtrenjtë me të gjitha ato efekte që ju I keni parë edhe këtu në Shqipëri. Ajo që kemi bërë është që së pari kemi diversifikuar në mënyrë të suksesshme, jemi diversifikuar në mënyrë të suksesshme larg nga Rusia me furnitorë si SBA, Norvegjia, thjesht këta të dy mund të përmend, por edhe të tjerë. Dhe ne kemi mbushur magazinat, depot tona, jemi mbi 92% dhe këto janë në të gjithë bashkimin Europian, por ama ne të gjithë përfitojmë nga këto depozitimet të gazet. Kështu që kjo na jep ne tashmë sigurinë që ne do t'ja dalim gjatë këtij dimri, vetëm qofse ka pastaj rrethana të jashtëzakonshme, por kemi qenë dhe jemi shumë të përgatitur tani se ç'kemi qenë në fillim të luftës. Dhe tashmë kemi një situatë e cila është stabël dhe që do të thotë që ne mund të shohim tani edhe ndërhyrjet në treg, të cilat ne e quajmë për shembull mekanizmin e korrigjimit të tregut. Nuk dua të tregohem teje teknike me fjalët e mia, por këto ndërhyrje për korrigjimin e tregut janë për shembull me anën e shitjes me shumic, kemi të bëjmë këtu me të tefan ose indeksimin e çmimeve dhe pjesa tjetër e dytë ose tavani është ndikimi I çmimeve të larta të gazit tek çmimi I energjisë elektrike. Sa më shumë të ulem, aq më shumë do t'i ulem edhe çmimet e energjisë elektrike. Pra, mbështetje financiare të drejtë për drejtë, investime tek energjia e rinovueshme dhe tek infrastruktura energjetike që kërkohet dhe është e domosdoshme, si edhe një qasje e strukturuar me ndërhyrje në treg për të zbutur, për të ulur pra çmimet dhe kjo është ajo trekëndshi që ne po përdorim për këtë krizë.